Po nga çuna? Kështu mirë mirë me kërkon. Me gjithë ka pak, po njëkohësisht me asnjë. S'ke faj, se këtu në fund ditës s'di kujt i besosh. Unë për herë të parë për shembull, ndjesinë tamam Big Brother e kam ndje kur ndodhi nominimi me ty. Që pash kur vishin pyetshin njerëzit, domethënë me ça tendence pyetshin që doshin me marrë vesh, doshin me të kundërshtu, donin me pa kush ka të vërtetën. Aty thash unë, Mateo, mirë se erdhe në Big Brother. Kur duket tendenca pyetjeve. Po që s'jam budalla unë, edhe kur bëj sikur s'di, lë vetë rolin e budallait. Sa veta ka që vinë aty mundohen Për çdo objekt të verdhë që dorëzoni te kasa e Hebs, përfitoni 20% zbritje në porosi. A gjithë në objekt të verdhë aty? Në qoftë se ta fusim i Për shembull, që në gjë të verdhë, që në gjë për shtëpisë të verdhë. Në lodër. Në lodër më nga këta që të fusin këta. Ki 20% zbritje në porosi. 20% zbritje në porosi. Sill diçka të verdhë. A, që do dhe gjë? Interesant. Mhm. Interesant. Qëta janë shumë të mira. Hanë me këse. A nuk dhe me hangër bukë, që dhe me hangër bukë që i merr qëto. Edhe i provon me këse. Me aerokrem janë shumë të mira. Me çokokreme? Mhm. Po, qa jetë, lupë se ma. Provoja. S'para haja ëmbël, me thënë drejtën. Janë shumë të mira. Qëta janë qepë. Hmm? Këto janë qepë. Qepë? Ato? Qepë janë, po. Porositë e mia të mbahen mend. Hmm? Porositë e mia të mbahen mend. Po më të mbahen mend apo jo? Ça? Porositë që të kam thënë, a të mbahen mend thash. Suj thot. Hmm? Po. Që të kam thënë kur ke ndonjë gjë, hajde ma thuj. Po. Po po, po po, pse thuj jo? Po nuk e di cilat, nuk e kuptova. Po thosh unë të kam lënë 100 porosi me majt mend edhe të kam bërë ligjërata. Nuk e. Apo se ti me të bërë ligjërata. Ti të kundërshton me të parën, hajde me të bërë ligjëratë. Në më Me ty me nda dhe buxhetin, po, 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 po. E për zotin për moment me vërtet do merrja gjithë buxhetin dhe i bëj cigare dhe i hudhem në pishinë. Mm, jo. Kur më the jo po kështu jo po ashtu, thashë hajde se ta tregoj unë ty. Jo.